7 bandat më të frikshme ndër vite në Shqipëri. Numri 1. Banda rrugës Kavajës e formuar në vitin 2000 me në krye tashme Emiliano Shullazin. Kjo band është akuzuar kryesisht për trafik droge, vendosje eksplozivi, si dhe shtrëngime anë të dhunës për dhënje pasurie. Kjo e fundit është përdorë më shpesh nga banda Shullazi, të cilët piketonin biznesmena dhe me anë të dhunës fizike dhe psikologjike arrinin të fitonin për tyre prona ose para kesh në dorë. Shembull për këtë është biznesmeni Ylvi Beqa, i cili ka rëfyer se i ka dhënë kreut të bandës Shullazi shumën e 520.000 eurove, nga frika se mos ekzekutoj nga këta të fundit. Numëri 2. Banda e Altin Dardhës ishte një grup kriminal që u bëj njërë në qytetin e Beratit gjatë vitit 1997. Autorët e bandës akuzojnë për krim të grupit kriminal, mbajtje të mjeteve luftarake, vrasje, pengmarje dhe gjobvënje. Kjo band kreu krime nga më të tmeshmet, si ajo ku organizoj vrasin brutale dhe masakrimin deri në ndarje në copa-copa të Shefqet Tomorit, i cili ishte antar një bandë kundështare. Altin Dardha me grupin e ti akuzojnë për më shumë se 300 vrasje në Berat gjatë vitit 1997. Numri 3. Banda e Lulcakës me nukrye Lulzim Cakën është formuar në vitin 1996. Akuzohet kryesisht për një seri vrasjesh për dhunë fizike, psikologjike dhe grabitje. Vrasja më e bujshme dhe më e dhunshme e bandës Caka ishte ajo kundrejt familjes Yzeiri. Nga kub mbetën të vrarë Neziri Yzeiri, kundështari bandës Caka, gruaja e ti Ashime Yzeiri, se dhe djali i tyre Ilir Yzeiri. Një tjetër vrasje bujshme ishte ajo e vitit 1998, ku ngeli i vrarë Lulzim Emini, vëllai i Miles, i ashtu quajtur i Forti i Fierit. Numri 4. Banda e Çoles ishte një grup kriminal që veproi në qytetin e Vlorës gjatë viteve 1997-1999, e krijuar nga Myrteza Caushi, i njohur ndryshe dhe si Zani. E përbër nga 15 persona, shumica me precedent penal, banda e Çoles e arriti kulmin e aktivitetit të saj kriminal gjatë periudhës të marsit 1997, kur në Vlorë sëndonte anarkia. Antarët e bandës Çole akuzojnë për krijim të grupit kriminal, mbajtje të mjeteve luftarake, vrasje, pengmarje, gjobvënje, shkatrim institucioneve të shtetit, trafik droge e deri në djegje personash. Numri 5. Banda e Tan Kateshit mori emrin e kryetarit të saj Dritan Kateshi. Ky grup kriminal e filloi aktivitetin e tij duke grabitur akset rrugore, duke vendosur gjoba, duke vjedh me dhunë makina. Fal numrit të madh të autorve dhe dhunës që ushtronte, kjo band cilësoj si më e rrezikshme në qytetin e Elbasanit. E përbër nga 30 persona dhe të trimëruar nga armët në krye, shumë shpejt do të nisnin dhe me krimin e vrasjes, ku më e bujshmja ishte kundër familjes Bellaj, të cilve banda e Tankateshit u kishte vënë gjob. Antarët e familjes Bellaj nuk pranuan të paguanin, kështu që në gusht 14/8/1997, banda e Tan Kateshit afrohet e vila e Bellajve dhe fillon të qëlloj duke përdorur dhe kundër tank. Ky luftim çoi në vrasjen e 5 personave dhe plagosjen e 4 të tjerëve, ndër të cilëve ishte edhe Tan Kateshi. Numri 6. Banda e Durrësit, ose siç njihet ndryshe banda e Lul Berishës, është një organizatë kriminale përgjegjëse për disa krime të rënda. Kjo organizatë nisi si fillim të veprojë në Durrës për vitin 1998, kur kryetari i saj Lulzim Berisha në bashkëpunim me Plauren Dervishin, Adriatik Calin, Klodian Salin dhe Ilir Xhungën vranë me armë zjarri Driton Sallakun. Seriali i vrasjeve u bë më i qartë në pranverën e vitit 2006, kur arrestuan 7 persona të akuzuar si vrasës me pagesë, ku njëri prej tyre ishte Adriatik Cali, antar i bandës së Durrësit, i cili bashkëpunoi me policinë duke treguar një pjesë të mirë të autorëve dhe shkaqeve të ngjarjeve kriminale. Numri 7.
Banda e Lushnjës, e krijuar në vitin 1997 me në krye Alfred Shkurtin i quajtur Aldobare. Kjo organizat kriminal është akuzuar dhe gjykuar për 15 vrasje, përrëmbim personi, shkatrim prone dhe vendosje eksplozivi. Ku në vitin 2001 mbeti i vrarë inspektori i policisë së Lushnjës Idris Shuli, të cilit i vendosën eksploziv në banesën e tij. Si dhe biznesmeni Klodian Haxhiu, ku në vitin 2005 i vendosën gjithashtu eksploziv në banesën e tij në Don Bosco. Banda e Lushnjës është cilësuar si një nga më të rrezikshme në historinë e shtetit shqiptar.